Mirë se vini në episodin ma të ri të sezonës 4 të podcastit Suzan këtu në T7, YouTube dhe krejt rrjetet sociale. E kemi sot një musafire që ndoshta edhe e keni pa në rrjetet sociale sepse bën content tepër të mirë. Mos harroni e me na bo like, follow, subscribe sepse shpesh ndajmë edhe dhurata. Kthehemi për tepër pak. Fillon rrëfimi yt. Kjo është pyetja e parë, edhe ky është sezoni 4 i podcastit Suzan. Na përcjellni të premteve në T7 dhe rrjetet sociale. Mysafirja jonë sot është Orgesa Arifi Berisha, një krijuese e kontentit për historinë kolektive, mbi 10 vjet përvojë në komunikim, media, kulturë dhe marketing digital. Ajo është edhe autore e dokumentarit Kurizi, i cili është shfaq në DokuFest, si edhe në plot festivale ndërkombëtare nëpër Evropë. Gjatë karrierës së saj, ka qenë pjesë e organizimit të promovimit të disa festivaleve dhe ngjarjeve të rëndësishme kulturore në Kosovë, tu kontribu në fushat e muzikës, filmit, letërsisë dhe trashëgimisë kulturore. Orgesa, mirë se erdhe në kauqin e portokalt të podcastit Suzan, këtu në Tas Ligje. Faleminderit që gjete ku me ardhë, me lënë dukën në shtëpi vet. Faleminderit shumë për ftesën. Më shumë kënaqësi e lash me babën e tij që e ka përgjegjësi dhaj. Të lutem. Edhe që ka një kauq apo një koltuk shumë i rahatshëm. Faleminderit shumë. Gratë e veçanta të cilat vinë gjithmonë, ato që pranojnë me ardhë në podcastin ton, pyetja është e njëjtë. Ku filloi rrëfimi? Cila është mahallën të cilën ti ja ke nis hapat e parë të jetës tënde? Unë kam fillu hapat e parë të jetës time në lagjen Arbëria, ku për herë të parë aty jam njoftu me ndasit nacionale që për shkak të fatit se shtëpia jonë ka qenë në e rrethume me 2 shtëpia të komunitetit serb, e cila njërin prej tyre faktikisht kom qenë shumë e familiarizuar me një shoqe të cilën kur nuk e kom pa më prej përfundimit luftës. Ndërsa Kurizi dhe lagje tjera për mu gjithmonë kanë qenë kuriozitet, se nuk kemi guxu me shoqet mahallës apo shok me eksploru Prishtinën pak ma shumë. E mbaj mend kur shkojsha te shkolla jam që e kom kry me to paraktare, më doke si me shku në Zvicër, me bicikëll, për shkak se më kthy ma shpejt të shtëpia ndra se u ko nana tu me ndu ku je. E ti merresh me kujtesën kolektive. Cila është frika jote më e madhe që njerëzit e harrojnë historinë apo që majnë me ngabim? Shumë po m'pëlqen pyetja. Realisht, përgjigja e kësaj pyetje është arsyeja pse kom fillu me kriju video për kujtesën tonë kolektive. Mendoj se rreziku ma i madh është me majt me ngabim. Aty lën hapësirë që narrativa të ndryshme me u zhvillu. Ndërsa harresa bëhet nganjëherë pa qëllim, ose ndalën disa tregime nuk i ndigjojnë gjeneratat e reja, ndërsa ato të gabume historikisht që thojnë historia shkruhet prej fitimtarëve, ajo është një rrezik që historianët dhe antropologët e thjesht pjesë akademike për histori mundohen që me drejtu pak këtë pjesën e shtramrimit të historisë, që mendoj që e dyta. Që tash ti të folë, u inspirova me formu një pyetje, një filmit që ndoshta ndikun për një filmit që m'ka ra me pa për apokalipsën qëto kohëve të fundit, edhe m'deshta me të pyet mu zhdu ketë videot edhe ketë fotografite e Kosovës, cilat janë 3 kujtime kolektive që ish dasht, ose duhet, mi shpëtu patjetër. Në mënyrë që me ka
pak a shumë kulturën tonë në vija trasha, kisha thonë e para është një fotografi në Verat e Llukës, në kohën kur Anton Qeta e bën pajtimin e gjasheve. Mendoj që është një ndër fotografitë ma ikonike të një lëvizje që një person kaq i thjesht e ka iniciu edhe e di që edhe shumë të ri kanë përcjell për me pajtu shqiptarë dhe me fal gjakun. Për ata që nuk e din, ka pas familje që janë vrarë me zveti për shkak të problemeve ndryshme, edhe duke pa që armiku brenda me e shu ose me zhduk nga komuniteti jonë, mendoj që qaj fotografi nuk ish dash kur me u zhduk. Është një sen shumë pozitiv dhe uroj që ka medalje edhe na janë tonë që tjetër edhe në këtë periudhën tonë. Që po vynë. Shumë. Ndërsa fotografia e dytë kisha cilësu e Hazirekës, që është definitivisht ikonike për ata dhe është skulptura në sheshin Zair Pajaziti, i cili për momentin nuk po më kujtohet emri i profesorit, nëse s'gaboj, që është i ullun. Ajo është thjesht një akt kogja heroik në aspektin ikonik, kisha me thonë, në aspektin artistik, se qysh një qytetar ndalet mes sheshit pa marrë parasysh çfarë force e ka përballë. Kjo tregon për një lloj forcie, revolte që kemi pas na, pavarësisht tentativave të ndryshme që thjesht ikim prej Kosovës. Edhe e treta, kjo është pak ma ndoshta edhe personale në aspektin që edhe vetë jam nanë, edhe e kom përjetu bllacën. Është një fotografi e Reuters me nanën e cila e ka bebën në dorë, tuk e ec, tu jep gji. Thjesht është pa tjetër mi jam fokus edhe grua se cila tu jep gji ka ik në për rrugë, në për male, prej ati regjimi në bllacë që mendoj që ai dëbim është kogja i pa mbulushëm që shish dasht, edhe uroj që këto tria gjithmonë e kishim kuptu ma mirë, po mendoj shqiptarët e Kosovës. Dhe më gjerë. Dhe më gjerë. Se plot jemi botash. Po. Ti ke bu një film super nice, dokumentar për lagjën e Kurizit, që është e fatkeqësisht as ti as unë që aty nuk jena arrit. Mu m'karo miro anin tinza, se kur thëshë s'm kanë lon prind me shku prej Arbëris me zbrit poshtë, se s'di që ashtu kon s'kemi guxu me ndru ma halla, unë ka një herë kom ik tinza, se u dashtë me ka përcy rrugën të Dardania, po kjo tem tjetër. Po a përshe filmi të gjithë ka të qënë, adën? Krejt e dim qa jep dhe qa na ka jep Kurizit. Po du me të vetë, a mos po duket ka njëherë që na brezi jonë e romantizon shumë vitet e 80-ta e 90-ta, që realisht ka qenë diqysh vit që të bukurat e saj thjesht jon kon prej presionit edhe prej politikës, nashta, s'di. Nashta qaj romantizimi që ja bojmë. Ose ndoshta prej aspektit të aktiviteteve kulturore që atëre kanë qenë shumë atë organizum, edhe muzika është bo pa pare, mas shumëti, sepse gjatë dokumentarit përmendën disa prej personave që është Bibi Poçi, Ilan Osmani, edhe të Ilir Bajri, ka plotë për plotë që do më thonë është nuk du mi hi hak, por për që ato tash thëm që ajo është një përmbledhje, nuk kom mujt gjitha ata artista me i shti për shkak se ka shumë që kanë kontribu, e që sot për shembull ndoshta edhe nuk vlerësohen, edhe pse romantizohet ajo kohë, ata shumica tash janë gjallë, po ma vonë ndoshta e kisha diskutu këtë pjesën e këtij ciklit që ka ndodhur kohët e fundit, por sidoqoftë mendoj që arsyeja është kjo, i duket shumë cool, ndoshta edhe veshjet që tash edhe po rikthehen të 90-tave, që tash po
po veshje ma gjën, ose bendet vjetra, po është Se dresa. po. Nëse është kampionati botnore s'mujta parë. Me ka një ndryshe me Brazilin, a? Jo, spota tjetër, bashkë Okej. veta djalin tema, kena tha veç qitoj, kena të Kroacis, pa e Kroacis i shlys, mujta me vesh. Mendoj se vitet e 80-ta, 90-ta romantizohen shumë për gjeneratave tona për arsye të muzikës, edhe filmave, edhe stilit veshjes. Normalisht nuk është harru pjesa minimalisht, muj me thonë që nuk flitet edhe aq shumë për vujtjet e secilit, për me dale me ngu, për shembull një band, çfarë do qofsh shqip, gjurmë, TNT, Violeta Rezipagis. 403-shat, Violeta Rezipagicin, e të tjerë, e që, do më thonë, mendoj që si qaj njerëzore për atë kohën që nuk ke mujt me përjetu, të mbetën vetëm ato tregimet cilat ndoshta filtrohen deri te ti dhe ty duket thotë veç ato të mirat kanë ekzistuar. E për çfarë arsye, mendoj që tregimet e mia me qenë ato të mia, po mendoj ato të cilat du mi shitën pa, edhe tim faktikisht e bën këtë gjë, janë ato që Kurizi ka qenë një farë lloj vulose, sepse gjithkanë për kafiteri ka qenë e njëjtë, ish ma lartë se Santeja, aty ka pas edhe vrasje të ndryshme, që për shembull nuk është e flitën edhe aq shumë. E Kurizi ka qenë edhe një koqir i galerit të arteve, që aty njerëzit kanë ardhur, për shembull prej Vanessa Redgrave, sa kam informat, ka ardhur në Kosovë dhe ka marrë informata se çka po ndodh për shkak të propagandës që s'kan mujt me kuptu njerëzit përmes RTP-s ose prej thjesht informacioneve që i kanë pas atë kohë. Kështu që mendoj se është e jona si brez muj me thonë, të gjeneratave që e kanë përjetu atë kohë, pak ma të rritun, e kena si lloj borxhi gjeneratave të reja tash me ja tregu. Inshallah kanë qef mi pa. Unë audiencën më të madhe kom prej trive, në rrjetet mia sociale, po edhe në kohën kur e kom lansu dokumentarin Kurizi, komentet edhe dëshirat më të mëdha i kom pas prej gjeneratave të reja. Gen Z janë të obsesionum me kohën e 90-tave, e sidomos me tregimet e dhimbshme. Është një lloj, ndoshta gjeneratat e vjetra tash nuk pajton me mu, për shkak se nuk e di çysh mundet me pas interaksionin me këtë gjenerat, por goxha më bojnë pyetje, goxha më insistojnë me kriju ma shumë video, edhe kanë kuriozitet goxha të madh. Sa fladitse që kjo informat mirë Në këtë ditë të verës. Në këtë ditë të verës. Diqyr për një me kom qef, qysh se kom pas, ose si se kemi pas kushtet, ose se kemi pas informata, në atë kohë me pas një kamerë gjithë me vete edhe mi gjiru momentet ma të mira, ma t'idhuna, ma ikonike tjetës tonë, po qa kështë bo ti me pas një videokamerë edhe që do të kthente në çfarë do mënyre në historinë e Kosovës, ku kishe pas qef me shku me time machine, edhe pse? Do me thonë, ma ke ndrejsh mujen me këto pytje, shumë pytje të mira. Du të me doj me pi kafe na ma shpesh. E ki që kjo po ndodh për një takimi që e kemi pas. Shumë spontan. Shumë spontan, perfekt. Thank you USA. E vërtet. You are my best friend. Se mi taku në ndjaj. Edhe pse ka shumë edhe shumë energji pozitive, nuk po du me nalë me kaq, po një moment që në zemër edhe në trun kam e që sa, për shkak se nuk është mbulushëm, për shkak të rrethonave, që është zemra Kosovës, Drenica. S'po du me tinglu morbide, po shumë kisha pas qef me kamerë me udhtu në 5-6 mars 98, mrena shtëpisë jashareve. Janë vetëm fotografit, e di Besarta ka pështu, është sado që ajo e tregon eksperiencën e saj aty, edhe familjarët që kanë bet duke
duke dëgju, duke i tregu, mendoj se që ajo kish qenë një tjetër nivel i zimit tonë, ndoshta edhe patriotik, jo me do e mos përmeshtu aspektin e forcës ushtarake, po ndoshta edhe dashnisë ndaj vendit tonë. E mendoj që normal ato xhirimet eksplicite jo, po muhabetet e fundit mendoj që ishin kon ke tjetër zgjem i traumës tonë kolektive, se që ajo familje është një kthes historike për vendin tonë që mbetet e izolume vetëm për drenicën me folë për këtë temë, po mendoj që sidomos kur e kom tregu me anë të 3 minuta, video jam e ma gjata është për familjen Jashari. Edhe kom pas hajla ma shumë e zgjatë, po e di sa është e rëndësishme me nda me pjesë dhe mos me ndalë me aq. Mendoj që ajo ideologjia e sidomos e babës Shabanit Rifatit, edhe Hamzës, është, do më thonë, zotri Shaban Jashari është, mendoj që nuk o hulumtu qatë shumë, nuk dihet edhe aq shumë sa duhet me u ditë, kështu që kisha shku në qato 3 ditë, e di që sigur si shakon në veti ku me di sa kohë, po të paktën xhirimet kishin ekzistu. Pe bojmë një pauzë të vogël na një research qëto, edhe kthehemi për tepër pak. Orgesa ti shkruan, bën video, diskuton me historian për historinë tonë, edhe qa po ta mërë menja, kush e shkruan historinë tonë, historiant, politikant, apo algoritme? Dhe pyetja është retorike apo jo? Nëse po flasim ka perspektiva e audiencës, 100% algoritmi, pak e përzime me inteligjencën emocionale, sepse nuk është ti algoritmi, faktikisht po, në fakt po, ti algoritmi, sepse ti çka bon interact, ose reagon, mos flas edhe anglisht dhe shqip, çka ti reagon atë të del, po dhe në anën tjetër, diçka që nuk të pëlqen, mundesh me bo dhe not interested, nuk jam i e interesuar. Sa shumë qëta që ka qitë Instagrami një u knoqë aty abo. Fiks. Edhe interesit ta ma pjapoj. Po për qatë arsye, masandej, qatë aspekt, masandej edhe ndrejqet edhe algoritmet. Po historia jonë, mendoj që duke qenë se qytetarë votojnë, edhe algoritmi ndikon aty, atëherë me një farë forme këto trija çka i përmeneti, shkruajnë historinë tonë. Ndoshta gjithmonë ka qenë kështu, po algoritmi për shkak mungesës të internetit s'ka ekzistu, ka qenë ndoshta gazetat, edhe kanë qenë historiantë dhe politikantë. Për shembull, kushdo që thot kush na ka sjell pavarësinë, dikush mund me përmend parti politike, dikush mund me përmend figura historike, ose thjesht ngjarje të rëndësishme si helmime, demonstratat, protestat të ndryshme, kështu që kisha me thonë trijat. Trijat bashk. A je i meqëm mi do, a je i meqëm mi do dhe me posa qëtësi shpirtërore. Po nëse stepësh, për shembull prej algoritmit, edhe nuk beson gjithçka që ka qetë algoritmi, nuk beson gjithçka që ka fol një politikan, sepse jo në aspektin nuk beson sepse ti mendon se është gënjeshtar, po ti e shikon edhe një herë është e vërtetë ajo çka e thot, ose thjesht algoritmi kur të dal diçka dhe thotë që në gotat të porcelanit po ka ma shumë përqindje të klorit, ta zojmë. Mendoj që njëri du të me shku jo vetëm në ChatGPT, po edhe në Google, edhe me shiku, a është e vërtet apo jo. Sepse nëse mesim na vetëm në feed, atëherë shumë shtramnime ndodhen. Edhe njerëzit është interesant në momentin kur fillojnë vetë me u përballë, me dalë fytyra atyre, ose një prononcimi tyne, aty fillojnë me pa sa është e rëndësishme
me double check ose me shiku edhe një herë informatën. E kom pas Donika Berishën bashkë me qitë punë, më merë këtë është shumë me rëndësi në fund apo qëndrën ti mas qasoj informate, e na gjithë i ikem zakonisht. Veç e shojmë edhe. Se nuk dhem. A ki naj sen të shtëpia e fëminis tone, që kurse kishe gjujt, pa më marë parasysh vlerën a qka dë tjetër, qka ka vlerë shumë diçka që e rune dhe qashja i sen, që e ki? Është një mulli i vogël i kafës, është i bakrit, tipik, klasik, edhe ma kujton kohën kur jemi kthy prej Bllacës në Prishtinë. U dajtëm 2 motra vlla u shkun në Maqedoni, edhe na u kthym në Arbëri. Vetëm unë, mami, babi, nuk e di që shumë kanë marrë, unë kom pas 6 vjet, si të qoftë. E mbaj men mamin që konstant ishte u blu kafe, se shkoj ke kafja, cigarja, shumë, sot dhe hala i vuj pasoja atje. Pastaj ato zhurmës, Po, edhe zhurma, edhe era, edhe qysh është me maj, se najherë do isha mi ndihmu me bo diçka si fëmijë aty, s'kisha me konë me nej, qa me bo, kështu që isha me thonë që atë mullirin e kafës të vogël. Cool. E një kongë, qa e kështë do me neve një kongë? Që të pëlqen shumë edhe këthu qëto pëdu mja u kallëzu dhe që ty ne, qëto. Mu më pëlqen shumë grupi Vivien, vllau, motra Armendi dhe Violeta Recipaghiçi, zhurmë e erave të dikushme, për shkak se edhe spoti më pëlqen shumë, që është i gjirum gërmi, edhe më vjen shumë mirë që është i gjirum bashkë në parkun ton të dashur të Prishtinës. Veç qaj s'pëndran. Po, është e vërtet. Dhe thonë, mund është me udhëtu në kohë, nëse shkon ka koha e vjeshtës edhe me të dogë vetja që jenë spotin e kësaj kange, kështu që kësha me thonë që ajo kanga që më flenë mu mas shumë ti. Flokët e laguret në shiut, buzet me përspërit, zhurma erave dikushme, me të ti, tani më ranë të dy gjithnohet, me të ti, pita me djel, që fytyrën dhe betoku, asnjëri zemrën sot a the, a bëndadi, me ty shpondotani. Qa kështë bote zoj mi pas 1 milion euro për një projekt në kulturë. Qysh ishe shpenzu? 1 milion? 1 milion. 2. A 2? 2. A 2 the? 2. Okej. Po, 2 zdi qa 1 milion e 1.111. E kisha gjetë do hektar tokë. Me njëherë. Me njerë me tokë. Po, se, prit. Jëm të e thonë për kolektiven. E kisha bo një qendër për rehabilitim të kolektivit tonë, sidomos në aspektin e PTSD-s. Mendoj që kjo është, nuk o politika, nuk është me shku yoga, është, po është këgja... Ka jo... Një zgot. Kështu, thjesht, po, mendoj që yoga nuk mundet me qenë qatë shumë, as të shkuarit në deti, 2 herën vjet maksimumi. Mendoj që një projekt kulturor për njëtën kohë psikologjik që me na shëru traumat tona, mendoj që ajo kish marrë një komedista shumë kohë, po i kish bo mirë venit tonë. Sidomos gjeneratave të cilët e kam përjetu. Do me thonë... Edhe unë e hi aty. Edhe unë e hi. Unë kom shpesh pata pas angst me disa zhurma që i ndisha pa e vrej që po ndodhen. Se nëse e shisha fishek zjanin duke ndodh, atëherë e disha
paka shumë çka ka mengu. Ndërsa me 20 e diçka vjet kur fillova me përjetu angthin, e kisha këtë ide, do me thonë, okej, veç pak, po ndodh ka ora 8 e natës, mramje, po është për shkak të disa zhurmave, edhe mas disa konsultave me psikologën, kom rënë konkludim që ajo është bombardimi natës në Kosovë, se unë kom qenë Prishtinë. Edhe ato zhurma mdhaja sot që kanë qenë shliruse për neve, zhurmat ma të bukra në atë kohë, faktikisht, mu më kalon me pasoja. Plot të tjera cilat që as i kanë identifiku në shta njerës, kanë pas rast. Sigurisht asu nuk i kom identifiku, po kjo ka qenë me insistimin tem, se vresha që është i fatpaterni që dojsha me konsultu dhe me një profesionist. Mëj orges që na knaqe, për që të projekt 3. Epicirata shumë mirë. Shumë mirë epicirata. I erdhë fundi moj që ti qa po bojmë. Shumë shpejt. Që ti podcasti, po të kisha atosht me ta buni asi pytje në fond, se nëse jeta jote deri në këtë pik, ish bo një dokumentar për 60 minutash. Me cilën sken kishe pas qef me përfundu? To e fitu çmimin Oscars me filmin për familjen Ademian Sharit. Faleminderit shumë, se unë me u knaqa. Edhe se shim nalë kur po këta, nale. Të dashur, faleminderit që na keni përcjell. Mos harroni me na bu subscribe në faqen tonë në Substack, se i kemi do botime tepër të mira. Edhe ato tjera ti dini, like, follow, comment, edhe nëse keni komentet këqija të mira çfarë do që i keni, dërgonani edhe na ja përmirësohëm, na ja ju. Bye. Ku fillon rrëfimi yt? Kjo është pyetja e parë, edhe ky është sezoni 4 i podcastit Suzan.